Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Për shëndetit të dashur dëgjues muzik dashës të radios Ngjallja dhe të gjithë ju, admirues të muzikës tonë bizantine. Në emisionin e kaluar, mësuam troparin e odës së tretë presbritesoreve A të Krishtlindjes për para nga jetët në tingull të par ESO. Lindja Krishtit, si mister i ekonomisë hyjnore, është e huaj për logjikën tonë. Është paradoksale për jetën tonë, i përket një dimensioni tjetër, një frekuencë tjetër. Për të lidhur me të dhe për të kapur kanalin e tij, ne kemi nevojë për frymën e shenjtë. Dhe pikërisht këtu vjen për të na ndihmuar Kisha e Krishtit. Në mënyrën e saj, ajo na merr për dorë dhe na çon në Betlehem. Na fut në shpell dhe gjunjëzohet para Grashtit. Atje, kur pranoi me prulësi të bëhemi dishepujt të saj, ajo na mëson faktin madhështor se si Zoti u bë njeri. Adhurimi, fjala e Zotit, misterit e shenjta, të gjitha këto synojnë të na çlirojnë nga prangat e vendit dhe kohës dhe të na sjellin ngjarjen në kohën tonë ose të na transportojnë në kohën e tij. Dhe këtë mundësi e jep vetëm Kisha, sepse vetëm ajo ka karakter hyjnor njerëzor. Karakter që përqafon edhe njeriun edhe Zotin, që të jetë edhe brenda edhe jashtë kohës. Rëndësia e Krishtlindjes është një zbulesë e Zotit, të bëhesh perëndi, ashtu siç u bë Zoti njeri, të ikim nga toka në parajsë, ashtu siç Zoti la parajsën dhe erdhi në tokë. Për ata të cilët nuk patën mundësi të ndiqnin emisionin e kaluar, le ta dëgjojmë edhe një herë këtë himn. Ananes, për para nga jetët, lartë në qel ti ke lindur prej ati si bir, edhe tani prej virgjëreshës, si fush një ushfaqe, o Krisht perëndi të falemi, ti që na ngrite për bjetë me nder, o Zoti shenjtëje. Në emisionin e sotëm, do të mësojmë troparin e odës së nëntë presbritësoreve A të Krishtlindjes, mister të çuditshëm, në tingull të par ESO. Zbritësoret janë himnet të kishës së krishtere ortodokse që psalen gjatë shërbesës së mëngjesores. Prejardhja e tyre vjen nga fakti se në kohët e vjetra, psaltët zbrisnin nga fronet e tyre dhe i këndonin këto himne në mes të kishës. Por kjo traditë vjetër, pra këndimi i zbritësoreve në mes të tempullit, sot është zhdukur. Zbritësoret janë irmoset e kanoneve të festave zotërore ose hyjlindësore. Nëse psalet i gjithë kanoni, atëherë në fund të çdo ode, irmos i psalet sërish si zbritësore. Nëse nuk psalet i gjithë kanoni, atëherë zbritësoret psalin të gjitha së bashku pasi të lexohet sinaksari. Nëse nuk kemi një shërbes kremtuese, atër më të hiqen të gjitha odat dhe përveç dy të fundit, odës së tetë e cila këndohet pas sinaksarit dhe oda e nëntë e cila psalet pas madhërimeve të hyjlindëses. Zbritësoret ndahen në dy lloje përsa i përket melodisë. Në zbritësoret e shpejta të quajtura irmologjike të shpejta,
dhe në zbritësore të nga dalta ose si që një ndryshe si irmologike të nga dalta. Të gjitha zbritësoret janë përfshirë në një libër të veçantë me shkrim muzikor bizantin, i njohur si hirmologjo. Në traditën e sotme muzikore, përdorim zbritësoret e nga dalta nga Petro Peloponezi dhe ato të shpejta nga studenti i tij Petro i Bizantit, të cilat më pas u përpunuan melodikisht nga Johann Protopsalti. Fillimisht le të lexojmë tekstin e këtij himni. O shpirt madhështoje, Marinë e nderuar, dhe të lavdëruar mbi forcat angjëllore. Mister të çuditshëm, shikoj dhe se marr dot vesh, se si në qell një shpellë ndrit, fron kerubik u shfaq vigjëresha, dhe grashdi i vogël, e nxurri atë që bota nuk e nxë, Krishtin Perëndi, e madhështojmë pra me këngë sot. Për para se të mësojmë pjesën e sot me muzikore, do të duhet të kemi parasysh faktin se të këndosh, nuk do të thotë thjesht të formosh disa tinguj, por këndimi është një gjuhë muzikore që ka gramatikën dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë është i formës praktike, dhe ne thjesht mësojmë të psalim Zotit përmes dëgjimit, do të duhet të jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa kërkesa kryesore gjatë këndimit. Së pari, të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trup pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë sakt dhe pastër tekstin poetik, pra të kemi një diksion të qartë dhe të pastër të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë sakt vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, prenda një tempi të shpejt, të ngadalt ose shumë të ngadalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht, himnet tona kanë një karakter të dyfisht, siç është ajo ndjenja shpirtërore e harmolipit, pra e gëzim hidhërimit. Dhe së fundmi, nevojitet interpretimi me ndjenjë i himneve, duke përjetuar mesazhet e mëdha, teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Le të psalim himnin e sotëm, i cili është i kompozuar në tingull të parë Eso. Ananes, o shpirt madhështoje, Marinë e nderuar, dhe të lavdëruar, mi forca të Për ta përvetësuar më mirë këtë him, le ta mësojmë frazë pas fraze. Prandaj le të fillojmë me vargun dedikuar Hyllincës Marie me cilën nis kjo këngë nëntë, O shpirt madhështoje, Marinë e nderuar. O shpirt madhështoje, Marinë e nderuar.
Le ta dëgjojmë edhe njerë këtë frazë melodike. O shpirt më dështoje, Marinë ndëruar. Dhe më pas kemi frazën dhe të lavdëruar mbi forcat angjëllore. Dhe të lavdëruar mbi forcat angjëllore. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë frazë. Dhe të lavdëruar mbi forcat angjëllore. Tani fillojmë me troparin e odës së 9, Mister të çuditshëm. Mister të çuditshëm. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë frazë. Mister të çuditshëm. Fraza pasuese: Shikoj dhe se marr dot vesh. Shikoj dhe se marr dot vesh. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë frazë. Shikoj dhe se marr dot vesh. Më pas kemi një frazë tjetër: Se sinqell një shpellë dritë fron. Se sinqell një shpellë dritë fron. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë frazë. Se sinqell një shpellë dritë fron. Fraza pasuese: Kerubiku shfaq virgjëresha. Kerubiku shfaq virgjëresha. Le ta përsërisim edhe njëherë këtë frazë. Kerubiku shfaq virgjëresha. Më pas kemi frazën: Dhe grashti i vogël. Dhe grashti i vogël. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë frazë. Dhe grashti i vogël. Fraza pasuese: E nxuri atë që bota nuk e nxë. Krishtin Perëndi. E nxuri atë që bota nuk e nxë. Krishtin Perëndi. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë fjali të gjatë muzikore. E nxuri atë që bota nuk e nxë. Krishtin Perëndi. Dhe më pas kemi frazën përmbyllëse të këtij himni: E madhështojmë pra me këngë sot. E madhështojmë pra me këngë sot. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë frazë. E madhështojmë pra me këngë sot. Për ta përvetësuar më mirë këtë himn, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Ananes, o shpirt më dështoje, Marinë ndëruar, dhe të lavdëruar mbi forcat angjëllore. Shikoj dhe se marr dot vesh, se sinqell një shpellë dritë fron. Kerubiku shfaq virgjëresha dhe grashti i vogël. E nxuri atë që bota nuk e nxë. Krishtin Perëndi. E madhështojmë pra me këngë sot. Ky pra ishte himni që kishim përgatitur për ju, dëgjues muzikdashës të Radio Sinqallja. Shpresoj
ta keni mësuar sa do pak, edhe pse brenda këti intervalit e shkurtër kohor. Nëse dëshironi ta përvetsoni edhe më mirë këtë himn, ose himnet e më parshme, mund të nëndishti në kanalin e YouTube, tek profili i Radio Ngjallja, dhe konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton të mësojmë ti psalim Zotit. Ky pra ishte dhe emisioni për sot. Miru të gjofshim në emisionet e ardhshme. Dëgjuat emisionin të mësojmë ti psalim Zotit.